Okej, okay, pastor, tamë të flasim për një art tjetër, muzika. Kolegu është shumë i njohur me këtë fushë dhe me këtë instrument. Kolegu është violinist, ka studuar 14 vjet violin. Okej. Okay. 10 i hoqëm. Por hap panik. Por një vajzë me një vit kurs violine ka fituar në konkursin e saj të parë ndërkombëtar. Wow. Do të kemi në lidhje Skype së bashku me profesorin që e ndihmoi të fitonte këtë çmim, Auror Aulona Azizi dhe Shkëlzen Pajaziti. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se u gjetëm. Aulona, po, guxove dhe fitove, ë? Një vit kurs, pa. Një vit kurs dhe fitove konkursin tënd të parë ndërkombëtar, me sa pjesëmarrësve? Po, dërgëlle të flasë, profesor. Okej, profesor, flasim pa... është modeste, Aulona, që tani. Në fakt, si që përmendet edhe ju, Aulona kishte konkursin e parë me cilin merë pjesë. Aulona është një nxënëse i një gati një vit e ca, por nëse i logaritim të mëmojë që të ndajt, mund të një që nuk shkon edhe një vit të gjithë. Është një nxënëse shumë e përkushtuar, e cila pas një viti kurs lëllinë, a viti që të garoj me në bashkë më shatare për saj, po edhe do të në nxënës tjë që do të në kategoria e Aulonas ishte në nxënësve të lindu në rritën 2014 dhe 2015, do të në kështë e hudit më të nxënës se Aulona. Mirë po, gjë e bukur këto i të që Aulona përgallin nga tjere që kishin 4 ose 5 vite shkollë muzike, Aulona për një vit, dhe më thënë ushtrime të violinës, arriti që të shpërblet me çmim të parë, jo vetëm të marë pjesë në një konkurs të violinës, për të shpërblet me çmim të parë, kur e dim që mësimi instrumentit të violinës është shumë i gjatë, është periudhë shumë e sikleçme, do më thënë zakonisht tek nxënësit tjerë mund të një vit të shkoj për të mësuar mbajtjen e instrumentit, harku, nxjerrjen e tingullit, interpretimi i notave të pastërta në intonacion dhe në ritëm, por Aulona gjitha këto i bëri në një periudhë shumë të shpejtë rekorde, për të cilën vërtet e dhomë si pedagogu. Tërë, duhet themi Shkëlzen që Aulona jemi në një rast që ka një vesh absolut, do? Po mund të themi. Dhe më dhe nëse bëhet fjallë për një talent natural. Po, mund të themi. Pasi që në zënësi tjerë, dhe në tanë është pak më ndryshe, dhe në tanë sistemi arsimin të të këne në Macedoni. Dhe në tanë shkolla e muzikës, flasim për ciklin e ullë, dhe në tanë shkollën fillore, shkolla e muzikës është e ndarë nga, dhe në tanë shkollat tjera. Dhe regjistrimi bëhet, dhe në tanë, në shkollë të muzikës ku i ndjek vetëm 2 ose 3 lëndë më vonë kur tritën edhe pak, dhe më thënë ndjekin solfezhon edhe instrumentin. Mirë po, Aulona me që nuk mundi të regjistrohet në shkollë të muzikës, u paraqit me vones dhe nuk u pranua në shkollë të muzikës, shkaku i moshës, dhe prandaj vendosi që vinë në një kurs privat të violinës. Mirë po, nga që Aulona është një vajzë shumë talentuar, edhe punëtore, arriti që për një kohë shumë të shkurt ti mbri bashkëmoshatarët e saj në program. Sa orë në ditë, Aulona, ushtrohesh? Nuk tregohen këtë gjë. Ndonjëherë rrallë, një orë, ose ndonjëherë më shpesh, 35 minuta. E kemi të bëjmë me talent natyral. 35 minuta. Duhet kemi të bëjmë me i njeri të rrallë, do më dhënë që... Në studionim 2-3 orat ere dhe na thyën një harkun kokës dhe atë kolofanin në bësh. Kjo është arsyeja që ti ke një vizë këtu, do më dhënë, apo është e kapelese. Do flasim parë për këtë garën që... Zhvilloj për herë të nëndë, apo jo, dhe zhvillot pikërish në Gostivar. Ju morët pjesë... Jo, është... Po? Jo, dhe më thënë, gara konkursi zhvillojt në Shkup, në kryoqytetin e Maqedonisë së Veriut, dhe është viti nëndë me rath në cilin mbahen, dhe më thënë, garat e muzikës klasike në instituciones.
instrumentet, do të thënë violin, piano, kanto, viol. Dhe janë të ndarë, do të thënë nxënësit në kategori të ndryshme, përkatësisht moshës dhe or do të thënë vitit të studimit në shkollë. Është konkurs ndërkombëtar, i cilin do të thënë si vjet kishte pjesëmarrës nga Serbia, Mali i Zi, Kosova, Macedonia e kështu me radhë. U sa pikë morët? Sa pikë morët? 95. 95, duhet thënë nga një juri mjaft e fortë. Juri mjaft e fortë dhe etnikisht. Etnikisht. Pak e vështirë për ta kaluar shqiptarët, domo apo jo. Pavarësisht se kam përshtypjen që në këtë rast paraqykime teknike nuk qëndrojnë. Në këtë rast çdo gjë është transparente dhe shfaqet vetëm para një publiku, i cili e ndjek konkursin. Do të thënë sa i përket juris ishin, do të thënë dy pjesëtarë të juris nga Serbia, një tjetër ishte nga Mali i Zi, kishte një pjesëtar i cili vinte nga Zelanda e Re. Dhe profesoresha Dorina Laro nga Shqipëria. Ai më pasi qenë profesoresh Dorina. Çfarë pjesë luajtë Olona? Prestigjioze. Shikoj, si ka mundsi për një vit, ne kemi mbritur deri te Gavota. Ka qenë një pjesë e kam harruar dhe se tingëllon tash rara, nuk e di, nuk e mbaj mend. Por çfarë pjesë ka lut goca aty? Në fakt, kjo ishte edhe ajo që më gëzoi më shumë mu si pedagog i Aulonës, duke pas parasysh që nxënësit të tjerë për shumë një periudhë shumë të gjatë nuk arrin që të përgatisin një program, ashtu siç duhet interpretuar, Aulona arriti për një periudhë shumë të shkurt edhe jo, dhe më thënë, me ushtrime të shumë të ashtu si që përmendet edhe ju më herë. O, Aulona, po pra, dhe më thënë, i cili, po, jo, do e me ditë se qëfar pjesë e lujti, Aulona? Po, interpretoj, dhe më thënë, koncertin në Petar Nikolic, edhe koncertin e ritingut për violin dhe piano. Dhe më thënë, ka bërë pjesë pre vërteti? Po. Më nuk është se ka... Ore, këtë violin me vete Arlon aty? Këtë gjëra tjera që i përmendët juve, i kemi kaluar në një periudhë rekord. Unë kam 15 vjetë në mësimdhënie, dhe është njëra parë që më ndodhë që një nëzënës... I ka djegur etapat, të themi, ka djegur etapat. Dhe i sa e ka që në i konkurs të tila, i e dinde për para gjithve se si... Ka talenti është. Se që talenti është Aulona, me 35 minuta në ditë. Aulona, qëfar ke ndërmend të bësh me violinën në jetën tënde? Do më dhe sa afër vetës do të kesh? Do bësh profesioniste, apo do të ambash për hobi, apo do të lësh për sa jenë kohë? Lëre se jenë kohë. Si ta lërëm? Shënë kohë, më kur. Jo, Aulona, qëfar ke ndërmend të bësh? Mendoj se do bëm profesioniste. Do bësh profesioniste. Aulona, ke violin aty me vete, Aulona? Në violin të hapër? Nuk ka. Ja. Po mund të dëgjojmë pak nga gara. Po pse mo profesor? Mund të dëgjojmë pak videon që kanë xhiruar. Sot erdhëm për qejf sepse po për qejf pra po themi edhe ne. Sa ditë më herët. Po jo, më nuk është nevojë për stresin e se ne nuk marrim vesh, kemi vesh. Janë me qytete lart. Atëre. Sot erdhëm për qejf se e kuptoj, profesor Shkëlzeni, un jam një nga personat që bullizohem mëngjes për mëngjes nga kolegu për muzikën që dëgjoj. Unë dëgjoj në zyrën time një radio klasike dhe sot po dëgjoja Bahun, atë po jepte radio, jo se kisha zgjedhur. Dhe erdhi kolegu dhe tha, "Ç'është kjo muzikë funebër?" Këtë dëgjon çdo ditë, muzikë funebër. Domthonë, ke parasysh preludin e Bahut me organo, kishtare etj. Dhe më tha, "Ç'është kjo muzikë funebër?" Sepse kolegu, çdo muzikë klasike e lidh me muzikën funebër. Kjo u ka vdek shokun ver e lidh me muzikën funebër, pa ja. Po tashi nuk besoj se është i vetmi. Nuk jam i vetmi. Po nuk është rruga e cilën duhet ndjekur. Po pra. Aulona do bëhet një yll. Ta mund ta dëgjojmë çka Aulon? Po, mund ta dëgjojmë pak videon nga gara. Polihimnia, po jo, kështu quhet. Po, polihimnia.
ndoshta vetëm një pjesë. Imagjinoje gjeruar me telefon. Pastaj në montazh dhe gjithë gjithë. Kishte një mjet tjetër profesional. Aulona je fantastike. Po profesor? Po, në fakt është gjeruar me një telefon kështu. Ne pa. Tash ky problem. Pa, i bëjmë vetë skontat. Ishte video e vetëm që e kemi nga që edhe unë ndoshta ishte ai. Madje përveç se është gjeruar me telefon, është edhe e vogël. Dhe studion vetëm 35 minuta në ditë, pra i bëjmë gjitha skontot vetë. Por ajo që pam, ishte. Do ketë një rrugë të bukur para. Kam përshtypjen se po e çoj një orë në ditë. Aha. Iku kjo po. Po dështi unë, 2 orë, 3 orë tash, po si duket dhe nuk na tregoj drejtë. Se jam këto. Ju urojm suksese shumë, suksese. Ju qafoj dhe ditën tjetër pastaj do jetë ndryshe. Fitoni konkursin tjetër, jeni të mirëpritur që ta ndani me ne të parët. Atëherë nga violin gjysëm do kemi kaluar në tre çerekshe. Me gjitha planet e violin me vete. Kemi shumë plane tjera me Aulonën, mbajtjen e një koncerti recital, pjesëmarrje në konkurse të tjera, por fillimisht ndrimin e violinës, pasi që me që unë e kisha si një lloj eksperimenti pjesëmarrjen me Aulonën në gara dhe nuk arritëm që të marrëm, do të thënë, pjesë me një violin më të madhe, se nuk na premtoi koha, kështu që morëm pjesë me një violin 2/4, edhe pse Aulona në një kohë shumë shpejt filloi të rritet. Mirë. Jurojm suksese dhe përqafime. Gjithë mirat, miru pafshim. Shumë faleminderit. Sukses Aulona. Sa Aulona, përqafime. Lere sa jenë kohë. Ama ata ne. Do bëjmë do tani. Po pse mënda, nuk është gjë më e mirë që njeriu të lidhet me instrumentin, por ama kur kemi të bëjmë me talente të tilla, nuk mund të themi dot lere sa jenë. Pastaj që do të bëjë rob violina lere. Megjithatë suksese, suksese. Suksese shumë. Domthon, uroj që profesoresh Dorina mos na ketë dëgjuar me këtë që sapo the. Mirë. Jo, e dëgjoj, po i thash bëjnë shaka këto. Bëjnë shaka. Okej. Shaka. Okej. Mirupafshim. Do gatuajm put me portokall, me thash portokalli. Florenca më sa kam parë aroma ndihet, kanë nisur nga puna, por ne do përfundojmë recetën. Pas pak. Por mos dini do ham tort. Po prapo. Kolegu tani aty te frigoriferi duke bërë rrojë. Mos dini me ne se ndiej. A kam të shikoni produktet tuaja, nuk kam produktin tim.